Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri ka sqaruar taksën në rrugën e kombit. Nga foltorja e kuvendit, Gjiknuri tha se kjo është forma e vetme për të mirëmbajtur rrugën. Tarifës së kalimit në rrugën e kombit do t'i nështrohen pa diferencim të gjithë përdoruesit pavarësisht nëse ata janë banorë se jo të zonës. Në 6 muajt e parë të zbatimit kësaj tarife, koncesionari do të skanojë të gjitha ato mjetet si dhe do të monitorojë fluksin e qarkullimit për secilën prej tyre. Vetëm pas muajit shtator të këtij viti, kur të krijohet një bazë të dhënësh për makinat, atëherë koncesionari do të aplikojë abonet. Lidhur me debatin për nivelin e lartë të kësaj takse, ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri ka sqaruar se ky nivel ka dalë për shkak të kostos të lartë që ka mbrojtja e rrugës kombit. Në kontratën dhe nga studimi është parashikuar për mjetet frekuente, pra ato që udhtojnë shpesh, pra ato mjetet që udhtojnë shpesh, do të ketë një abone, një tarif më të reduktuar. Do të thotë që në brenda 6 muajve, së bashku me koncesionarin, do të bëhet një zgjidhje, si që ka dhe vëndet të tjera të botës, që ke një abone që bën një çmim të reduktuar dhe ke mundësi ta minimizosh të kosto për ata që udhtojnë në mënyrë shpejt dhe kjo vlen për gjithë. Pse del kaq kjo tarifë? Dhe shteti ka marrë dhe i lloj risku këtu. Sepse haq është trafiku, nga pikpamja fizibilitet ekonomike, ata që bëjnë shkencën ekonomike këtu për transport. Ajo rrugë nuk ta kthen investimin, kjo dihet, se një rrugë me 4500 makina në ditë, nuk ta kthen kur investimin. U bë për rrugë patriotike, dakord, ne si kom morëm një, paguajtëm një taks patriotike për ta ndërtuar. Ama përdoruesit e asaj rruge do të vazhdojnë, do kontribuojnë që ai aset të mirëmbahet.